Parë është forcimi integrimit ekonomik në tregun unik të bashkimit europian. Kjo do të varet nga përshtatja e vendeve të rajonit me rregullat e tregut unik dhe paralelisht hapja e tregut të tyre në sektorët përkatës për vendet fqinje. Shtylla e dytë e këtij plani është forcimi integrimit ekonomik brenda Ballkanit Perëndimor përmes tregut të përbashkët rajonal. Kjo sipas përvojës së Bashkimit Evropian do të ndikojë në një rritje potenciale ekonomike prej 10%. Ndërsa shtylla e tretë e këtij plani është përshpejtimi i reformave fundamentale. Kjo nuk kupton edhe sundimin e ligjit që ndihmon edhe në tërheqjen e investimeve direkte të huaja dhe forcon stabilitetin rajonal. Shtylla e katërt sa ka që plani të ri të Komisionit Evropian për rritje ekonomike në Ballkanin Perëndimor është rritja e asistencës financiare për të ndihmuar reformat. Ktu përfshihet edhe propozimi për 6 miliardë euro ndihmë. Pasi vendet e rajonit në raportet tregtare me Bashkimin Evropian përfitojnë edhe nga marrëveshjet përkatëse të stabilizimit asociimit, KEA propozon që të shkohet edhe për te i kësaj, duke bërë edhe ndryshime në këto marrëveshje për të mundësuar kushtet të barabarta në treg edhe me vendeve të procesit të zgjerimit dhe vendeve antare të Bashkimit Evropian. Pra, të gjitha këto qëllime janë në përputhje edhe me idetë që po realizojnë përmes procesit Berlinit, si edhe krijimin e tregut të përbashkët rajonal. Jemi me pamjet e drejtë për drejta nga hyrja e Pallatit Kongreseve, ku ceremonia mikpritjes së gjithë pjesëmarrësve që do të marrin pjesë në samitin e ditës sotme, pra pas atij kushtuar Ukrainës. Sot në Tiranë është një tjetër samit, ai i Bashkimit Evropian Ballkani Perëndimor, me në fokus zbatimin e planit të rritjes ekonomike si rruga drejt integrimit të rajonit në Bashkimin Evropian. Kryeministri Rama ka ftuar për të marrë pjesë në këtë samit përfaqësues të Bashkimit Evropian, siç është komisioneri për zgjerimin e fqinjësisë Oliver Varhelyi, ndonse dje pranishme në samitin kushtuar Ukrainës ishte presidentja e Kosovës, zonja Vjosa Osmani. Sot Kosova nuk ka përfaqësues, ndërkohë që presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të jetë pjesëmarrës. Në samit merr pjesë gjithashtu edhe kryeministri shqiptar i Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi. Zoti Rama është shfaqur, ja tek është presidenti i Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi që mbrin kryeministrin ndjes i Maqedonisë së Veriut që mbrin në tapetin e kuq takohet me kryeministrin Rama. Pra, mbrin kështu i pari kryetar qeverie për ditën e sotme në tapetin e kuq, sepse deri tani ishim me krer institucionesh, pak më parë gjithashtu ishte edhe Bosnjë Hercegovina në fakt, presidentja e Bosnjë Hercegovinës. Zoti Rama është shfaqur në orën 9:30 minuta në tapetin e kuq për të bërë pritjen e të gjithë pjesëmarrësve në këtë samit, sikurse edhe ditën e djeshme që e pam si në kryeministri ashtu edhe në Pallatin e Kongreseve. Ditë intensive këto në fakt për Tiranën zyrtare. Agenda nis sot pra kështu që prej 9:30 ku shihni zotin Rama që pret liderët, më pas Rama dhe komisioneri Varhelyi mbajnë fjalën e tyre në orën 9:45.